Presidenti i SBA-s Donald Trump dhe presidenti kines Xi Jinping do të zhvillojnë bisedime të rëndësishme këtë javë në Pekin në vizitën e parë të Trump në Kinë që nga viti 2017. Sipas zyrtarëve amerikan, dy liderët do të diskutojnë për luftën e Iran, tensionet mbi Tajvanin, inteligjencën artificiale, armët bërthamore dhe marrëdhëniet tregtare mes dy ekonomive më të mëdha në botë. Një nga temat kryesore pritet të jetë konflikti në Iran. Washingtoni po kërkon që Kina të përdorë ndikimin e saj ndaj Teheranit për të nxitur një marrëveshje që do të jepte fund luftës së nisur pas sulmeve amerikano-izraelite ndaj Iranit në fund të shkurtit. Megjithatë, ekspertët paralajmërojnë se ndikimi i Pekinit mbi Iranin mund të jetë më i kufizuar se sa mendon administrata amerikane. Në takim do të diskutohet edhe çështja e Tajvanit, për të cilën Kina ka shtuar presionin ushtarak vitet e fundit. SBA-ja mbetet mbështetësja kryesore ndërkombëtare dhe furnizuesja më e madhe me armë për ishullin demokratik. Në aspektin ekonomik, të dy vendet pritet të dakordsohen për mekanizma të rinj bashkëpunimi në tregti dhe investime. Kina mund të njoftojë blerjet e reja të avionëve Boeing, produkteve bujqësore dhe energjisë amerikane. Po ashtu, në fokus do të jetë edhe zgjatja e marrëveshjes për eksportin e mineraleve të rralla nga Kina drejt SBA-s, një element kyç për industrinë teknologjike dhe ushtarake amerikane. Një tjetër çështje sensitive është inteligjenca artificiale. Zyrtarët amerikanë kanë shprehur shqetësim për zhvillimin e modeleve të avancuara kineze dhe kërkojnë krijimin e kanaleve të komunikimit për të shmangur tensione apo incidente të mundshme. Në agjendë mbeten edhe armët bërthamore, megjithëse Kina ka treguar pak interes për negociata mbi kontrollin e arsenalit të saj.